Le orta del percofe menenen dhe viren, ja si e përshkruan takimin. Le orta Jakupi është nusja me famshme në vendin ton. Ajo është rija e këngëtore se mirë njohur të muzikës populore, Shyhrit e Behlulit. Le orta është shumë aktive në rrjetet sociale, me postimin nga më të ndryshmet. Në fotografinë e fundit, ajo shihet me nënën e saj dritën dhe vjehrën Shyhrit e Behlulit duke pirë kafe. Me luçkat ka qenë përshkrimi që ajo i ka bërë kësaj fotografie. Për lajmet më të reja nga vendi dhe bota, bëni subscribe kanalin tonë.